Motra dhe vlezë shqiptar, nga Tetova, Shkupi dhe krejt Maqedonia e Veriut, ju sot duhet jeni krenar, përsa shumë keni arritur në përparimin e drejtave tuaja në shtetin fqinj dhe mik. E mira nuk ka fund dhe asnjëherë nuk është mjaft, por mjafton të kthejmë kokën pas, jo shumë larg në kohë, veç disa vite më parë, për të parë se çfarë hapash të mëdhenj dhe vendimtar keni hedhur në afirmimin e identitetit dhe dinjitetit shqiptarit në atë republikë, ku, deri dje, shqiptarit trajtohej si kategori e dytë, edhe pse pa popullin shqiptar nuk ka shtet të Maqedonisë. Historia që keni bërë të gjithë bashku në këto pak vite, falë vizionit sa patriotik, aq edhe republikan të Ali Ahmetit, dhe vullnetit pozitiv të liderve politik që i dhanë jetë të ashtu quajturës me cinizëm nga pengusit e gjuhës sonë, Platforma Tiranës, është një faqe e ndritur e luftës gjatë për liritë dhe drejtat e shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. Politika e ditës, ashtu si kudo, ashtu si gjithmonë, ju ndanë edhe juve, në çështje dhe opinionet ndryshme, normal. Por ajo asesi nuk duhet kur më t'ju pengoj ta shihni identitetin tuaj, identitetin tonë, shqiptarë, dhe afirmimin e ti në çdo dimension të jetës, së shtetit ku ju jetoni, si një kauz mbi të gjitha kauzat, mbi të gjitha dasit, ujdit dhe partit. Sot është një nga ato momentet jetës suaj si qytetar të Republikës Maqedonisë së Veriut, kur askush për jush, asnjë i vetëm, kudo qoftë me banim në këtë botë dhe çfarë do qofshin punët dhe hallet që ka, nuk duhet mungoj në regjistrimin e ri të popullsisë së shtetit të Maqedonisë së Veriut. Ky regjistrim bëhet pas shumë vitesh, sepse afati më parëshëm u huq qëllimisht nga ata që nuk donin të numëronin dhe që nuk lanë dy gur bashk për ta lënduar kauzën e identitetit dhe dinjitetit shqiptar në atë shtet. Ju e dini më mirë se kushdo, dhe kush për jush nuk e di, duhet ta mësoj se nga numri i shqiptarëve të regjistruar në Republikën e Maqedonisë së Veriut varet fuqia kushtetuese e popullit shqiptar të asaj republike mbi pjesëmarrjen dhe mbi vendimmarrjen në punët e atij shteti. Nuk ju kërkohet të merrni pushkën, shqyrë Zotit, dhe të dilnin malë. Nuk ju kërkohet as të merrni lopatën dhe të dilnin fushë. Madje nuk ju kërkohet as të dilni hiç nga shtëpia, po veç të harxhoni 5 minuta. 1, 2, 3, 4, 5 minuta, as një minutë më shumë, ndoshta minuta më pak, për të ulur para kompjuterit apo për të klikuar në smartphone-in tuaj adresën në këtë adresë shkruani me krenari emrin tuaj, të babës dhe të nënës tuaj, që ju lindë shqiptar dhe që ju ia dhanë gjakun e gjuhën, të cilën ky regjistrim e mbron njësoj siç mbron dhe vetë popullsinë shtetformuese shqiptare të Maqedonisë së Veriut. Miq, ne shqiptarët kemi një defekt madh. Nuk vlerësojmë peshën e madhe të një zinxhiri që është vogla. Përpasoj, duke menduar vetëm për fitoret mëdha, ne i humbim shpesh ato betejat e vogla që një kombi madh i fiton për ditë si bukën që ha. Kësisoj ka ndodhur jo rrallë që ne e pastaj jemi zgjuar me vonesë, duke i paguar kostot mëdha humbjeve të vogla në të përditshmen tonë. E pra nëse ju do ta humbni këtë betejë kaq të vogël, vetëm 5 minuta pa pushkë dhe as lopatë, ulur në shtëpi sot, nesër kostoja e kësaj humbje për krejt popullsinë shqiptare në shtëpinë e shtetit Maqedonas do të jetë shumë e madhe. Kështu që përpara se sa të hani darkë sonte dhe t'ju zërë gjumi duke parë televizor, uluni dhe kryeni betejën tuaj të vogël, duke u regjistruar me krenari si qytetar shqiptar të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Paçi çdo të mirë dhe shëndet në familjet tuaja dhe Zoti i bekoft shqiptarët. Mos harroni, kjo është adresa.